Po duhem pene. Kemi pene. Po pra duhet pene. Kemi edhe 1 kg aty, një paketë shumë të madh. Te lavanderia ose. Sa do t'i të më vyshke, se shumë ke për të thëmë, ndaj zema që kam pranë. Unë finalist. Urdhëro. Sa të përqenë? Urdhëro homolog. Homolog. Urdhëro homolog. Sa vdeski për këte. Për ke? Për finale? Për finalist e kështë. Vdes për këte. Sa vdes unë për finalist? Kush nuk vdes me këtë fjallë? Ti si bërë ti dje? Finalist e... Te ki po vete, si ki po dje apo jo? E ke parë. Reagova në mënyrë më normale. Po. Okej, lego. Kur më shpallë finalist. Po. Po. Si thoshti? Reagova ekstrem. Çfarë? Më bëj kështu. Ha. Po kam aty i natin. Se ti po më thonë ti. Po mirë dha. E kam aty i natin. Sa i natin. Di. Ti nuk e ke më i natin. Unë të kam thonë, Chris, të du në finale. Spare your words. Nuk kam thonë të qova në finale, të kam thonë të du në finale, dhe t'i erdhe në finale. My humble enemy, spare your words. Unë kam thonë, Chris, të urej finale, të du në finale. Që t'i kuptohet për qasë. Kam thonë... A i ka thënë dhe kur ke thënë ti mos nuk të e në finale, ka thënë... Si bisha monitor, kur thote, me imaginej vetin, mos t'i e në finale, për i të zëtë. Për i të zëtë. Do fitoj. Për me ke, fërme të zëtë. Shaftë, lejtë është, mos më preka ty. A thamë e zdo nga të smohë nga mo. Po do fitoj, po ti e di. Po që, prep, po lene pra, se po të njën kushe kujtën se e kje se rëzishtë. Mbanerë fitoria dhe... Urdo? Mbanerë fitoria, mbanerë të mirë. Ma se nga tronë me putë dhe... Qëtë jo. Jo. Mbanerë. Mbanerë fitoria. Luis, pëse si fut një skin care? Kine? Të vynë tyra pak. Dhe ke momentin tani. Dhe të zbarë dhe pak. Jam zi unë, dhe veti. Si në zi? Zi të reze. Po, ke fitur në zi. Jam marë zi, jam po zi. Jo po skin care, jo po... Po, i këta, qa skin care. Të dhamë dhe kremrat mira, burë, si ke përdojrë fara. Pse? Për tojë. Nuk e plakesh apo? Po nuk e kam aty, ma nuk e kam problemin se s'du mi përdor, po kam hallse mësohem, edhe s'kam mundësi mi ble prap, kupton. Si s'ke mundësi. Tani do kesh mundësi për çdo gjë? Po mirë, ti s'duhet të argjosh 300 euro për një krem, mund blesh. Ato po po them, ma mirë, mu mi kanë pru, ku diun, mi kanë pru dorat. Po ka dhe me 20 apo. Ti kanë thënë më të mirë ato. Po pra. Brendin më të mirë të mundshëm. Po, ose di kush mi ka sjell, besoj Jamesi, se ai Merakli. A me nga klio, por... Gjejmë si ashtë. Pse thua ti atë është brandi më i mirë? Nuk është, seriosisht. Qa? Por atë nuk është brandi më i mirë. Po mirë, ndër më të shtrejnë të të atërë. Më të shtrejnë atë po. Po më i mirë jo. Ne. Ajo është brand lux. Për ndjenjë më shumë se sa efikacitet. Por nuk është të ka një efikacitet shumë që të shmëndesh. Unë për ndaj për i them, mund të shkosh jashtë, mund të blesh një rutil, mund të kushtoj 30 euro. 20 euro maksimum. E vajt edhe të ftyra, ma se nuk janë gjithë i soj. Diku i ban efekt një, diku i ban efekt një tjetër. Se ka të bajnë edhe jo, nuk është një standarte për tanë. 300 euro për një krem, dhe... Po, kur më kanë ta, u s'dishë, orë si një fësha heqë më burë. Se më i mendë kush më tha më i bërnesh? Jori. Jo mërë që Jorit, i ma thanë ma heret, Olta mërë. A, po, Olta po. Po, kam kënë me Kjaren, kina kënë, ka kënë Kjara, ka kënë Teja, Olta. Jo, s'ka qënë Teja më duke, ka kënë, ka kënë, ka kënë, sa ma prunën, që i hapo, që i ka sërrej. Nuk të të ndanë këtë, po. A, njëfë kush që janë këtë?